Pavarësisht pyetjeve që mund të kesh situatave dhe rrethanave, Zoti do të të japë ty një shpirt dallues. Vetëm nëse ti je i gatshëm, ti nënshtrohesh atij, ti dorëzohesh atij, sepse ti ke fjalën e tij, ti ke frymën e shenjtë, ti ke mësimin e fjalës së Zotit, ti ke premtimin e tij dhe prezencën e tij në jetën tënde. Sot në programin Prekja ju ftojmë të ndiqni fuqia e një shpirti dallues. And Jesus came up and spoke to them saying, Toda potestad me es dada en el cielo y en la tierra. So you need to go, is to make the people do it. Baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Teaching them to observe all that I've commanded you, and I am with you always, even to the end of the age. A nuk është e çuditshme se ndonjëherë ne kemi vështirësi të përcaktojmë ndryshimin midis së mirës dhe të keqes? Dhe ndonjëherë ne e gjejmë veten të mashtruar nga ajo që dëgjojmë apo shikojmë. Dhe herë të tjera ne kemi vështirësi për të dalluar nëse Zoti po na flet ne apo jo. Dhe në shumicat e rasteve, në bisedat tona me njerëz të tjerë, ne nuk kuptojmë. Ata na thonë ne në mënyrën e tyre, me fjalët e tyre, shprehjet e tyre se jam i lënduar, kam nevojë për ndihmë, dhe ne thjesht e anashkalojmë ato. E po, një nga arsyet se pse të gjitha këto gjëra janë të vërteta është sepse ne nuk kemi një shpirt dallues. Diku përgjatë rrugës askush nuk na mësoi se çfarë do të thotë të jesh dallues. Ne thjesht i marrim gjërat siç janë, i pranojmë ashtu siç duken. Dhe ndërsa jetojmë në kohën e sotme, ne nuk mund ta bëjmë këtë. As ne që jemi prindër, as fëmijët tan apo nipërit tan. Në fakt, i gjithë ky komb, si komb njerëzish, nuk mund të marrim vendime pa pasur një shpirt dallues. Ne jemi në të lashe. Shqetësime të mëdha të kohës për shkak se ne nuk kemi marrë vendime të bazuar në dallim të mpret, por sipas asaj që shfaqet, dhe ne e kalojmë për momentin pa menduar fare për pasojat e së ardhmes sonë. Është e vërtetë për jetën tuaj që ju keni marrë shumë vendime në jetë pa u menduar për pasojat e së ardhmes? Tani Davidi drejtoi një lutje Atit, të cilën të gjithë ne duhet ta bëjmë për veten tonë. Të doja të shkonim së bashku tek Psalmi 119, vargu 66. I gjithë ky psalm është për fjalën e Perëndis, dhe gjithashtu ai do t'ju bëjë mirë nëse kohë pas kohe, pas çdo muajsh për shembull, do të lexoni të gjithë psalmin vetëm për vete, sepse ai flet për fjalën e Perëndis dhe për atë çfarë bën ajo në jetën tonë. Kështu që le të shohim këtë psalm 119 që është shumë i gjatë. Vargu 66, le ta vëzhgojmë këtë varg dhe çfarë ai thot. Ai thot se ti ke bër të mira shërbëtorit tënd, o Zot, sipas fjalës sate. Më mëso të gjykoj drejt dhe të kem njohje, sepse u besoj urdhërimeve të tua. Më mëso të gjykoj drejt. Pra ndërsa mendoni për të dhe mendoni për kohën në të cilin unë dhe ti jetojmë, gjërat që ndodhin sot dhe faktin që ne jetojmë në një botë të mbushur plot me shtirje, gënjeshtra, gjysmë të vërteta të përzier me të vërteta. Ne jetojmë në një kohë ku ne na duhet të pyesim disa herë, apo dëgjoj unë të vërtetën apo jo? A është kjo e vërteta apo është një shtirje, një sajim? A mos është kjo diçka e maskuar, ajo që shoh dhe dëgjoj? Një botë mashtrimi, gënjeshtrash. Dhe kështu pra, ne jetojmë shumë të shqetësuar për shkak se ne nuk dinë çfarë të besojmë. Ju ndizni televizorin dhe dëgjoni një person që thot diçka, pastaj del dikush tjetër dhe thot krejt të kundërtën. Pra çfarë të besoni? Ju sot dëgjoni diçka për financat dhe nesër dëgjoni për diçka tjetër dhe këto janë krejtësisht të ndryshme. Pra ne jetojmë në një epokë që është e tejmbushur me informacion, por jo domosdoshmërisht të vërtetë. Dhe nëse ju veproni thjesht duke u mbështetur në informacion pa të vërtetën, ju herët ose vonë do të hyni në telashe. Pra ajo për të cilën dua të flas në këtë mesazh është thjesht kjo, dhe kjo është fuqia e një shpirti dallues. Është vullneti i Zotit që të gjithë bitë e tij të kenë një shpirt që të dallojë gjëra frymërore. Kjo do të thotë që ndërsa mendoni se ç'është dallimi, ju duhet të kuptoni
që ai ka të bëjë me marrjen e gjykimeve, ka të bëjë me gjykimet e drejta, ka të bëjë me vëzhgimin nën sipërfaqen e gjërave për të parë çka në të vërtetë aty. Kjo do të thotë të jesh i aftë të dëgjosh ato çfarë thot një person, por gjithashtu edhe ato që ai nuk thot. Do të thotë të hetosh diçka dhe të mos e marrësh si të mirë qen. Do të thotë të vlerësosh, të dallosh dhe gjithashtu do të thotë të shikosh thellë brenda saj për të zbuluar të vërtetën. Dhe Zoti synon që secili nga fëmijët e tij të ketë një shpirt dallues. Kështu që ajo çfarë dua të bëjmë është ta shohim më nga afër këtë. Dhe pikë së pari ne duhet të kuptojmë se pse duhet kaq shumë dallimi. Ne flasim për shumë informacion. Mirë mendoni për të nga kjo pikpamje. Nëse doni të jetoni në vullnetin e Zotit, ju duhet të keni një shpirt dallues, sepse një shpirt dallues thot: "Jam i aftë të kuptoj me të vërtetë dhe në realitet atë çfarë më thot Zoti. Ai ka një vullnet, një qëllim dhe një plan për gjithë secilin prej nesh." Dhe kështu çështja është, a e dini se cili është plani? A e kuptoni qëllimin dhe planin e Zotit për jetën tuaj? Ju thoni, e po si mund ta zbuloj këtë? Ai është gati tua thot. Ai është gati tua bëj të qartë si kristali, për arsyeën e thjesht se ai është personi që dizenjoi atë plan. Ai e di saktësisht ç'është më e mira. Pra, a mund të dalloni kur flet Perëndia ose kur është vetja juaj dhe ajo që ju zgjidhni të thoni? Si vallë do ta kuptoni nëse jeni në vullnetin e Zotit ose ju po bëni vullnetin e tij? Prandaj është mjaft e rëndësishme që ne të mësojmë që të gjykojmë drejt. Dhe së dyti, është thelbësore të dallojmë të vërtetën nga e gabuara. Do të mësojmë se si pas disa momentesh, por nëse mund të dalloni të vërtetën nga e gabuara, do të merrni vendime që do të jenë të kushtueshme. Ato mund të jenë financiarisht të kushtueshme për marrëdhëniet apo çfarë do tjetër. Dhe kur ju mendoni për atë që po ndodh në shkollat e fëmijëve, kur shkojnë në shkollë fillore, dhe të gjithë gjërat që ata dëgjojnë për revolucionin dhe mohojnë vetë idenë e Perëndis. Për shembull, kur ata thonë ne kemi të gjithë çështin, le të mos flasim për Jezusin. Atëherë çfarë prisni ju? Si prisni që ata të rriten duke patur një shpirt dallues, nëse askush nuk i mëson ata? Dhe vërteta është se kjo është përgjegjësia e prindërve. Ju thoni mirë, po si ti mësoj fëmijët e mi të jenë dallues? Jeni dallues vetë. Po sikur mos di, atëherë jeni të lashe, fëmijët e tu janë të lashe. Dhe vërteta është që vullneti i Perëndis është që fëmijët e tij të ndjekin vullnetin e tij, që do të thotë se unë duhet të jem i aftë të mësoj atyre të dëgjojnë Zotin, të jenë të aftë të dallojnë se ç'to ai për të vërtetën dhe të gabuarën. Por shumë njerëz e përzihen të vërtetën me gënjeshtrën. Ekzistojnë sekte, kulte e kështu me radhë dhe ja ç'bëjnë ata. Ata thonë disa gjëra të vërteta dhe i përzihen me gënjeshtrat, saqë kur ju dëgjoni vetëm atë që tingëllon mirë dhe ndoshta atë që ju kanë mësuar dhe skapni pjesën tjetër, atëherë konfuzoheni. Pra, është shumë e rëndësishme të kemi një shpirt dallues që të jemi në gjendje të gjykojmë drejt, pra që të njohojmë të vërtetën. Shpesh mendoj për këtë sipas kësaj pikpamje, dhe kjo është thelbësore për ne që të jemi të aftë, të kapërcejmë dhe shmangim mashtrimin nga mëkati. Mëkati është shumë bindës dhe mbushamendës. Dhe ka shumë gjëra që janë të kënaqshme në jetë, që janë vullneti i Zotit. Por ka shumë gjëra të tjera që duken të jenë të kënaqshme në jetë, por që janë vetëm kënaqësi e momentit. Dhe një nga gjërat që dallimin na ndihmon është kur bëjmë këtë pyetje: cilat janë pasojat e këtij veprimi? Kur bota flet për kënaqësi, ajo flet vetëm për kënaqësitë e çastit ose premtimet e së ardhmes që në të vërtetë nuk mund t'i përmbush. Dhe kështu, një person dallues bën pyetjen: cila është ose cilat janë pasojat e këtij veprimi? Cilat janë pasojat e kësaj blerje? Thënë ndryshe, çfarë vjen pas kësaj? Një shpirt dallues nuk ndalon vetëm tek ajo që shikon, apo tek ajo që dëgjon, apo tek ajo që ndjen për momentin. Sot është e rrezikshme të jetosh pa pasur një shpirt dallues. Dhe ky është një shpirt që Perëndia u afron fëmijëve të tij. Kjo është vërtet shumë thelbësore të dallosh midis asaj që është e mirë dhe më të mirës. Tani shumë njerëz thonë, e po ti e di, për aq kohë sa po më ecën mirë, jam për bukuri. Kjo nuk është fjala Perëndis, sepse unë dhe ti jemi ndjekës të Jezus Krishtit, dhe sepse ai jeton brenda nesh, dhe sepse kemi frymën e shenjtë në ne, më dëgjoni. Ai pret që ne të bëjmë më të mirën tonë dhe të jemi më e mira në çdo gjë që bëjmë. Dhe kjo jo domosdoshmërisht më të mirë se dikush tjetër, por të jemi më e mira jonë. Dhe shikoni çfarë ndodh. Nëse un jam disi i mirë, kur nuk do të luftoj për më të mirën. Ajo që duhet pyesim është kjo: Zot, a do që unë të shkoj kaq larg apo ke diçka tjetër për të cilën unë nuk jam në dieni?
Dhe kur një person ka një shpirt dallues, ai nuk merr gjykime të shpejta kur është e panevojshme, sepse ndonjëherë do t'ju duhet të merrni vendime të shpejta. Nëse keni një shpirt dallues, ju jeni mbrojtur, por e vërteta është, para aq kohë sa një person nuk ka një shpirt dallues, do të jetë si një person që shkon në luftë pa mburoj dhe pa armë. Ju keni hapur dyert për disfatën, sepse ne përballemi vazhdimisht me vendime që duhet të marrim dhe ndikojnë tek shumë gjëra në jetën tonë, që janë me të vërtetë shumë të rëndësishme. Pra, mendoni për veten tuaj, sa herë që ju duhet të merrni një vendim. A e bëni ju pyetjen, cili është vullneti i atit? Çfarë do Zoti që të bëj për këtë? Apo thjesht bën pyetjen, sa kushton kjo? A mund ta përballoj? Ti thua, e po mos do të thuash që të shkoj në përqendra tregtare dhe të pyes Zotin se çfarë unë duhet të bëj? Më lejo të të pyes. Kur merr faturën në fund të muajit, a nuk do doje ta kishe pyetur? Patjetër që po. Koha për të praktikuar dallimin nuk është pasi ti je futur në telashe, por para se të futesh në telashe. Dhe shpeshherë ne dështojmë. Ne nuk në një farë mënyre ne jetojmë jetën tonë dhe nuk mendojmë se Perëndia do që të përfshihet në çdo gjë që ne bëjmë. Dikush thotë në çdo gjë. E po si kështu? Atëherë më jep një shembull. Ja, në cilën pjesë të jetës time mund ta përjashtoj Zotin? Thoni një vendim që keni marrë dhe nuk keni dashur ta përfshini fare atë. Unë nuk di asnjë. Ti thua, e po jam i sigurt se ka disa vendime për të cilat nuk kam se pyet Zotin. E po, në disa vendime arsye pse nuk e pyet Zotin është se ti e di përgjigjen. Të ndryshe, disa gjëra janë të qarta si kristali, që janë të drejta ose të gabuara. E megjithatë, ka shumë gjëra që në mendjen e njerëzve janë në zonën gri. Por në mendjen e Perëndis nuk është gri. Ti thua, mirë, po a është gjithçka bardhëzi? Jo domosdoshmërisht. Ja pse duhet kemi një shpirt dallues që të kuptojmë Zot cili është vullneti i yt. Dhe pikërisht në këtë situatë të veçantë, çfarë do ti që unë të bëj? Dhe gjithashtu për ne është shumë e rëndësishme që ne të dallojmë midis legalizmit. Dëgjoni këtu. Legalizmit dhe do ta nxjerrim këtë në ekranin këtu. Legalizmit dhe liris. Dua t'ju jap një përkufizim dhe shpresoj që ta mbani shnim sepse dikush do t'ju thotë ti je thjesht një legalist, kur në të vërtetë ai person nuk e di se ç'do thotë kjo fjalë. Ja se çfarë është legalizmi? Është trysnia e preferencave personale që ne u imponojmë njerëzve të tjerë si mandate morale nga Perëndia. Dhe kjo ndodh në të vërtetë shpesh herë. Por ne nuk jemi legalist duke patur një shpirt dallues. Ne thjesht duam të bëjmë gjën e duhur, në mënyrën e duhur dhe të kënaqim dhe nderojmë Perëndin, pavarësisht se çfarë kërkon kjo nga ne. Dhe kështu, zakonisht kur dikush këngull që ju të interpretoni një shkrim në një mënyrë të caktuar, ju duhet i bëni vetes pyetjen Zot, cili është vullneti i atit? Çfarë po më thua ti? Dhe ajo që njerëzit nuk kuptojnë është se duke pasur fjalën e Perëndis, ne kemi themelin ton dhe bazën gjithashtu për një gjykim të urtë dhe të drejtë. Por gjithashtu unë mendoj se është thelbësore të dallosh kur Zoti na flet neve. Tani, nëse unë të pyes ty, a di ti se si të dëgjosh Perëndin? Çfarë do të thoje? A di si të dëgjosh Zotin? Ti thua, "E po unë nuk e di që Zoti flet, po ai flet." Dëgjoj, ai të ka krijuar ty me një plan, qëllim dhe vullnet për jetën tënde. Nuk do të ishte në karakterin e vetë Zotit, që ai të mos ishte i gatshëm për të folur me ju, t'ju jepte drejtim dhe udhëheqje të qartë në çdo fushë të jetës suaj, pra i flet. Por pyetja është, a di ti si ta dëgjosh atë? Sepse shikoni, kur mësoni të dëgjoni Perëndin, ju keni një shpirt dallues. Dhe ai do t'ju aftësojë juve të dalloni midis asaj që ju doni, asaj që ju ndjeni dhe vullnetit, planit apo qëllimit të Zotit në këtë situatë. Është mbrojtja jonë e madhe. Jo vetëm për fëmijët tan kur dalin nga shtëpia, po për jetën tonë të përditshme. Dhe kështu pra, ndërsa mendon për mënyrën si flet Zoti në jetën tënde personale, kur ai flet, atëherë si do ta kuptojë ti që Perëndia po të flet ty? Mirë, këtë do ta shohim pak më vonë. Ai flet sot. Ai jep gjithashtu mprehtësi, sepse është në vullnetin e tij që unë dhe ti të marrim vendime të zgjuara. Tani, cili është burimi i dallimit të vërtet frymëror? Ky burim së pari është një dhuratë nga Perëndia. Ti thua, po si mund të jetë një dhuratë nga Perëndia? Ja cila është arsyeja. Jezusi u tha dishepujve të tij në dhomën e sipër me një natë para se të largohej. Ai tha: "Unë do t'ju dërgoj një ndihmues. Ai është fryma e shenjtë. Ai do të jetë me ju, në ju dhe mbi ju. Ai do t'ju aftësoj.
Ai do t'ju jap një drejtim. Ai do t'ju kujtoj juve gjërat. Ai gjithashtu do t'ju ndihmoj juve të kuptoni të vërtetën. Ky është premtim për gjithë secilin prej nesh që është besimtar. Ne kemi frymën e shenjtë që jeton brenda nesh për të na aftësuar dhe drejtuar që të kemi dallim frymëror. Pra, ne kemi një ndihmues. Kështu pra, ndërsa mendoni për jetën tuaj dhe ju duhet të merrni një vendim, dëgjoni. Ju nuk keni sepse ta merrni një vendim vetëm si besimtar. Ju keni frymën e Perëndis që jeton brenda jush. Pra Zoti në frymë jeton brenda jush dhe ai thot: "Unë e dërgoj atë si ndihmuesin tuaj." Pra ne kemi dikë që na ndihmon. Ti thua: "Po si të më ndihmoj në çdo fushë të jetës sonë?" Ne kemi atë. Kur i besuat Jezusit si shpëtimtar, ai thot se erdhi për të jetuar në jetën tuaj. Drejtim, udhëheqje, ndihmuesi juaj personal. Natyrisht ai do t'ju ndihmoj juve të merrni vendime të zgjuara. Kështu pra, ndërsa mendojmë për këtë, neve kemi asetin numër 1 të frymës së shenjtë që na aftëson të jemi të zgjuar në gjykimet tona. Por ne kemi edhe diçka tjetër. Ne kemi fjalën e Perëndis. Ai thotë se hyrja në fjalën tënde na jep dritë. Tani, cila është baza kur vjen fjala tek vendimet e zgjuara dhe kur bëhet fjala për dallimin frymëror? Cila është baza e gjithë dallimit? E gjithë baza e dallimit gjendet në fjalën e Perëndis. Sepse për çdo situatë dhe për çdo rrethan me të cilën ne përballemi, ekziston një përgjigje në fjalën e Perëndis. Ti thua: "O, por unë kam diçka tjetër." Jo, nuk e. Nuk ka asnjë çështje shpirtërore apo çështje morale në jetë për të cilën nuk gjendet një përgjigje në fjalën e Perëndis. Pra kur dikush thot: "E po si të kem unë një shpirt dallues?" Më dëgjoni me kujdes. Mendojeni nën këtë dritë. Ju shkoni në kishë javë pas jave, ose dëgjoni ose shikoni. Dhe dëgjoni një parim pas tjetrit. Dhe kështu vepron Zoti. Kështu mendon Zoti. Thjesht po ju jap atë që Zoti thot në fjalën e Tij. Pra çfarë keni bërë? Me çfarë ju e keni mbushur mendjen? Me të vërteta biblike. Le të marrim për shembull 10 urdhërimet. Nëse merrni 10 urdhërimet dhe thoni: "Tani do të bëj gjithçka bazuar në to," ky është thjesht themeli. Mendoni pak për gjithë të vërtetat në fjalën e Zotit. Gjithçka në letrat e Paulit dhe se si i shpjegoi gjërat ai e kështu me radhë. Dhe prandaj, ndërsa mendoni për këtë dhe për mënyrën se si Perëndia do që të punojmë, dëgjoni se çfarë thot ai tek e para Korintasve në kapitullin e 2 të saj. Dhe filloni nëse doni tek vargu 10. Ai thot: "Po Perëndia na i ka zbuluar me anë të frymës së Tij, sepse fryma heton çdo gjë, edhe të thellat e Perëndis. Sepse cili nga njerëzit pra një gjërat e njeriut, përveç se fryma e njeriut që është në të. Po kështu asnjëri si shë gjërat e Perëndis, përveç fryma e Perëndis." Kështu që dëgjoni, nëse një person nuk është besimtar, ai nuk ka dallim frymëror. Ai nuk mund ta ketë. Asnjëri si një gjërat e Perëndis përveç fryma e Perëndis, dhe ne nuk kemi marrë frymën e botës, por frymën që vjen nga Perëndia, që të njohim gjërat që na janë dhuruar falas nga Perëndia. Baza e gjithë dallimit të vërtet frymëror është fjala e Perëndis. Ai thot: "Për këto edhe flasim, por jo me fjalë të mësuara nga dituria njerëzore, por të mësuara nga fryma e shenjtë, duke krahasuar gjërat frymërore me fjalë frymërore." Tani shikoni këtë. Dhe njeriu natyror, një jo besimtar, pra, një njeri natyror nuk i rrok gjërat që janë të frymës së shenjtë, sepse për të janë marrëzi dhe nuk mund t'i njohë, sepse ato gjykohen frymërisht. Ti thua: "Ajo fjalë gjykohen." Fjala greke është dallohen. Ai thotë se një person i humbur nuk mund t'i kuptojë gjërat e Perëndis sepse dallohen frymërisht. Sepse ai person dëgjon të vërtetën dhe fryma e Zotit nga jashtë merë të vërtetën e Perëndis, e vendosë atë në zemrën dhe në jetën e tij dhe e bindë atë person për mëkat. Dhe ai, dëgjoni, fillon të zbulojë të vërtetën e shpëtimit. Dhe pa dyshim, duke ndjekur këtë, fryma e shenjtë ndodhet aty për ta drejtuar atë. Por dëgjoni çfarë thuhet: "Dhe njeriu natyror nuk i rrok gjërat që janë të frymës së shenjtë, sepse ato gjykohen frymërisht." Dhe ai thot: "Sepse ato janë marrëzi për të." Pra, për njeriu natyror janë marrëzi. Por njeriu që është frymëror gjykon çdo gjë dhe vetë nuk është i gjykuar nga asnjëri. Tani, ajo çfarë ai thotë është thjesht kjo. Pra, kur unë dhe ti kemi frymën e shenjtë që banon në ne, çfarë ndodh? Ne kemi dalluesin. Ai është i vetmi që do të na aftësojë ne të dallojmë.
Dhe kështu, ka persona që mund të na gjykojnë ne, për shembull, ata mund të thonë fjalë për ne, nuk po flasim për dënimin ndaj dikujt, ne po flasim për dallimin. Ne po flasim për të parë se cila është e vërteta për atë person. Dhe kështu, nuk dua të them se një person i humbur nuk ka aspak dallim, se kam këtu. Ata nuk mund të kenë dallim frymëror, sepse ai dallim nuk mund të jetë ndarë nga fryma e Zotit. Por ata nuk e kanë. Pra, bëj vetes këtë pyetje. A kam një shpirt dallues? Tani, mënyra e tretë si mund të zhvillojmë një shpirt dallues nuk është vetëm për shembull se një dhuratë nga Zoti dhe puna e Frymës së Shenjtë në jetën tonë përmes fjalës, por është ajo çfarë kemi mësuar. Le të shkojmë së bashku tek Ezekieli, kapitulli 44. Dhe është interesante që Zoti specifikisht u thot levitëve që ishin priftëri mbi kombin e Izraelit. Tani dëgjoni pak se çfarë u tha ai atyre. Ai përmendi një nga përgjegjësitë e tyre. Në vargu 22 ai thot: "Nuk do të martohemi me një të veas me grua të ndarë nga burri, por do të marrim vergjëresha nga pasardhësit e shtëpisë së Izraelit ose një të ve që të jetë e veja e një prifti. Dhe do t'i mësojnë popullit tim të dallojnë atë që është e shenjtë nga ajo që është profane, dhe do t'i bëjnë të njohur ndryshimin midis asaj që është e papastër dhe asaj që është e pastër." Përgjegjësia specifike e priftërinjve ishte t'u mësonin njerëzve të kishin një shpirt dallues. Pastaj padyshim, ndërsa ju mendoni për këtë, kemi të gjithë problemin e përvojës. Shikoni çfarë ka bërë Zoti, ai na ka dhënë frymën e tij të shenjtë. Ai na ka dhënë fjalën e tij. Ai na e ka dhënë atë si një dhuratë. Dhe tani çfarë thot ai? Se do të ndodh? Ne jo vetëm që duhet ta mësojmë atë, por duhet ta përjetojmë. Mirë, pra si ta zhvillojmë një shpirt dallues? Si mund ta zhvilloni një shpirt dallues? Me anë të praktikës, ti thua mirë, po sikur të dështoj, sa për dijeni të gjithë dështojmë. Të gjithë ne e bëjmë gabime. Por shikoni mirë çfarë ndodh. Nëse unë dua që të zhvilloj një shpirt dallues, së pari unë duhet që të jemi krishter. Do t'i kërkoj Zotit të më jap drejtim dhe unë do të bëj çfarë besoj se ai po më thot, duke bërë më të mirën që mund në atë pikë. Mund të jetë saktësisht gjëja e duhur, por edhe jo. Ti thua pa mendos sikur mos të jetë. Si mësojmë ne? Ne mësojmë duke bërë gabime. E po kështu mendova që thoshte Zoti, po ja cili është çelësi. Le të kthehemi pas tek ajo çfarë tham në fillim. A e dini ç'do të bëj fryma e Zotit nëse kemi fjalën e Zotit dhe kemi atë në zemrat tona? Vendimi do të vinë, ju do jeni të zgjuar në atë që bëni, dhe ai do të na kujtojë në mendje dhe zemrat tona fjalën e Zotit. Ja pra se çfarë thot Zoti. Nëse nuk e keni fjalën e Zotit në zemrën tuaj, ja përse ju them lexojeni, sepse shikoni çfarë ndodh. Kur ju lexoni fjalën e Perëndis, ai e vendos atë në mendjen tuaj. Sa më shumë të lexoni, aq më shumë do kuptoni. Ju e lexoni dhe çfarë ndodh? Ne programojmë mendjet dhe zemrat tona, shpirtrat tan mendojnë në mënyrën që mendon Zoti. Dhe nëse neglizhoni fjalën e Zotit, çfarë ndodh? Kur ju neglizhoni fjalën e Zotit, do filloni të mendoni ashtu si mendon bota. Sepse mendoni pak se sa shumë dëgjoni ju nga televizori, puna juaj apo gjithçka tjetër, ju dëgjoni gjithë këto gjëra. Ju bombardoheni me informacione të pafundme. Dhe pastaj keni pak as fare kohë që kaloni duke lexuar fjalën e Zotit. Dhe sigurisht natyrshëm, kush do ta mund palën tjetër? Nëse nuk jeni të kujdesshëm, ju lejoni pikpamjen e botës të fitojë kontroll mbi pikpamjen e Zotit. Pastaj merrni vendime të gabuara. Një shpirt dallues është mbrojtja më e madhe që ju keni në një botë i informacioni e mbushur plot me të vërteta të përzierë me gënjeshtrat. Të gjithë ne kemi nevojë për një shpirt dallues. Ku do ta gjeni atë? Mbani mend. Është një dhuratë nga Perëndia përmes Frymës së Shenjtë, që interpreton gjëra për ne në mënyrë që t'i kuptojmë ato. Dhe pastaj ne kemi një libër, ne kemi mësimin, gjithashtu edhe përvojën. Dhe ti thua, po nuk mendoj se e kam dalë mbanaq mirë. Atëherë ja ku duhet fillosh? Zot, herën tjetër që do marr vendim, do vi tek ty dhe do kërkoj drejtim. Dhe këtu kemi një çështje të madhe. Cilat ishin pasojat e vendimit që mora herën e fundit? Dhe do të ndodh që fryma e Zotit do t'ju tregoj, shiko si ke vuajtur për shkak se ke bërë këtë më parë. Ose, shiko sa i bekuar ke qenë kur ke pritur për mua dhe ti ke bërë pikërisht zgjedhjen time. Kështu do të mësosh dallimin. Por ti ke bazën e fjalës së Zotit dhe ky është burimi i të gjithë dallimit që kemi nevojë. Dhe kjo është lutja ime. Nëse si keni besuar Jezus Krishti si shpëtimtarin tuaj, ju mund të mendoni, e po si do funksionojë gjitha kjo për mua? Në fakt nuk funksionon, sepse ai thotë që njeriu natyror nuk mund t'i rrok gjërat e Perëndis.
Kur ti beson Jezusit si shpëtimtar, pikërisht atëherë vjen fryma e shenjtë. Atëherë ai ju aftëson, atëherë ju filloni të shihni gjërat ashtu siç janë në të vërtetë dhe realitet. Kështu po ju bëj këtë pyetje. Përse ju do të prisnit? Për të pranuar Jezus Krishtin, birin e Perëndis, si shpëtimtarin tuaj, Zotin dhe mjeshtrin tuaj kur ai ishte vetëm shpëtimtar. Përse do të prisnit? Mund të më jepni një përgjigje përse do të prisnit? Kur mbrojtja më e madhe dhe fuqia për të gjykuar drejt gjendet në prezencën e tij brenda jush, atëherë pse do të prisnit? Në një botë ku ka konfuzion, ku njerëzit ngatrojnë kaq shumë gjëra dhe nuk dinë nga të shkojnë dhe çfarë vendimi të marrin, kur ka kaq shumë pasiguri në botën ku jetojmë, atëherë cila është arsyeja pse do të prisnit? Nëse mendoni se nuk duhet të prisni, për shkak se duke pritur nuk mund të bëhet më mirë, tani unë do t'ju sfidoja, t'i kërkoni Zotit Jezus Krisht t'ju falte mëkatet tuaja dhe t'i thoshit atij që keni nevojë për të në jetën tuaj. Ju e pranoni atë si Zotin Shpëtimtarin dhe Zotërin tuaj, ju doni më të mirën për ju dhe për familjen tuaj, ju i besoni Jezus Krishtit si Shpëtimtarin tuaj personal. Përse do të prisni? Sinqerisht, unë do të kisha pak frikë për të pritur. Zoti di si të na tërheq vëmendjen tonë apo jo. Amen. Atë sa mirënjohës të jemi që ti na donë, i hirshëm, i sjellshëm dhe gjithashtu i mëshirshëm, edhe i duruar. Ti ke thënë se do të na jepje frymën e shenjtë që do jetonte brenda nesh dhe do të ishte pjesë e jetës sonë për të na dhënë drejtim dhe udhëheqje për gjithë jetën tonë. Lutem që ti rënjosësh thellë këto të vërteta. Po, Zot. Jo vetëm rënjosi thellë, por Zot, bëj pjesë jetësore të mendimeve tona çdo ditë. Cili është vullneti atit? Cila është e vërteta për këtë? Unë lutem për çdo që është ulur këtu sot, Zot. Unë lutem që ti t'i ndihmosh të kuptojnë që gjithmonë është diçka e zgjuar të binden ty, duke dëgjuar frymën e Perëndisë që u thot atyre se ç'duhet të bëjnë. Për dikë këtu që nuk është i shpëtuar dhe pyet se pse jeta e tij është kaq lëmsh. Unë lutem jepu kuptim këtë ditë. Nuk ka pse të qëndrojnë aty ku janë. Ti mund ta ndryshosh në moment. Dhe ti je i gatshëm ta bësh nëse ata pranojnë Jezus Krishtin si shpëtimtarin e tyre. Kjo është lutja jonë në emrin e tij. Amen. Për të gjithë ju shikues që jeni prekur sot, Radio Shtati u jep mundësinë që të merrni falas Liberty-n e Dr. Charles Stanley, e vetmja derë për në qiell. Sipas autorit, përjetësia nuk është një alternativë. Bibla thotë sa e ngushtë është dera dhe sa e vështirë është udha që të çon në jetë, dhe pak janë ata që e gjejnë. Besimi tek Jezus Krishti është rruga e vetme. Nëse dëshironi një kopje të këtij Liberty, ju lutem na shkruani në adresën Radio Shtat, Kutia Postare 2914 Tiranë, ose në dërgoni një email në info@radiovis7.net. Ju mund të dëgjoni programet e Dr. Charles Stanley-t çdo të shtunë të diel në orën 9:19 në Radio 7, në frekuencat në Tiranë 97.7 FM, në Lushnjë dhe Fier 88.2 FM, në Elbasan 102.3 dhe në Shkodër Radio 7 Nord në 97.5 FM. Na shkruani dhe tregoni nëse ky program e ka prekur vërtet jetën tuaj.